opozita sot. Ja pra, bërta ta përfundoj këtë. Patjetër. Pra varësia politike dhe vendosja e politikës, se të themi që zonja Ermanela Felaj nuk e një sistemin, edhe pasorti i saj. Ai vetë njohse shumë mirë. Po pra, të nuk e themi dot. Pra ajo është koshiente dhe tu rëndohet situata. Ajo është e ndërgjeshme dhe e përgjeshme për çfarë ka projektuar në kokë dhe për çfarë ka realizuar me synim final grumbullimeve familjarëve të saj në prokurori. Por duke amnistuar të rast dhe duke thyer në një zakon juridik, që as ligji nuk e pengoka, se deri më sot kishte që vini kundërshtim me ligjin, edhe bëj debat. Jo, jo, tash i kemi kaluar ligjin e mençur dhe insistimin idiot të njeriu, kemi bërë idiot ligjin që një njeri i mençur të lozë me të. Kjo është e tmeshme. Dhe kjo duhet të thënë me forcë. Po çfarë ndodh në terrenin juridik? Shikoni, 4-5 familjar një prokurori me 7 prokuror. Imaginoni, Sonila, që një shtetas kërkon që një prokuror të përjashtohet nga hetimi i çështjes për shkak të konflikteve personale me këtë person, për shkak të konflikteve familjare që kanë me të. Kjo dosje kujt do të shpërndahet? Do të shpërndahet motrës, burrit apo kunatit? Që i cili ka të njëjtin shkak përjashtimi. Dhe këtu kolapsohet edhe nga pikpamja e fatit e procedurale çështja dhe do të duhet pastaj që të çohet një rreth tjetër që të hetohet, por që sigurisht kjo familja këtu se ka problem të vej pi një kafe me atë prokurorin aty ku do të vej çështja. Pra, ky është një shkatërrim me dashje direkte i sistemit të drejtësisë, i hetimit, i objektivitetit të hetimit dhe përqendrimi i saj në duar të sigurta politike, pasi siç e dim prokuroria e Tiranës ka çështje shumë të nxehta, çështje shumë të rëndësishme dhe duke qenë një familje brenda saj, edhe shorti në 80% të rasteve probabilisht do të bjerë këtyre. Në fakt Elkier, po.